Në vitet e 70-ta, disa fshatar të Sierra Nevadës në Kolumbi zhvendosën punën e tyre nga prodhimi i pambukut e kafës në kultivimin e marijuanës. Paka shumë e njëjta situatë ka qenë duke u zhvilluar në fshatin Sferk të komunës së Klinës muajt e fundit. Vetë se këtu, marijuana u rrit në një zonë të thellë malore. Por një aksion i madh i prokurorisë themelore të Pejës dhe policisë së Kosovës dikujt ja prishi keq planet. Kjo sepse ata sekuestruan mbi 1 tonë të kësaj substance narkotike. Marijuana e gjetur sot nga policia e Kosovës kishte qenë e gatshme për treg, e për të, me sa duket nga pamjet, ishin kujdesur mjaft mirë ata që e mballën. Zyrtarë të policisë së Kosovës gjatë të premtes kanë vazhduar aksionin për të sekuestruar gjithë këtë sasi, e cila po thuhet që është më e madhja që nga pas lufta. Sasia e substancës narkotike e gjendur në veturën prapameje të policisë së Kosovës është vetëm pak nga 1 tonë e sekuestruar nga pikërisht ky institucion në bashkëpunim me prokurorinë themelore në Pej. E gjatë këtij aksioni të madh, njësitët policore kanë arritur të kapin një person të dyshuar, por së paku 6 të tjerë janë në kërkim. Këtë tregoi në një konferencë për media hetuesi i rastit, togeri i policisë Astrit Jasiqi. Na deri tash e kemi 1 person të arrestuar, o shtetas i Shqipërisë, i cili ka qenë në cilësin e punëtorit apo organizatorit punës këto në vendin ku është bo kultivimi. Ndërsa prokurori i prokurorisë themelore në Pej tregoi edhe vlerën në të holla të kësaj substance të sekuestruar. Vlera atyre është rreth 5 milion euro. Ky plan është zbatuar si rezultat i koordinimit të mirë dhe punës të mirë së drejtorisë për hetimin e trafikimit me narkotik në Pej. Ne i kemi vetëm dyshimet tona se cilët janë personat e dyshuar, të cilët për momentin janë arrati, mirë po janë shpallë në kërkim nga policia e Kosovës. Në këtë pjesë të komunës së Klinës, institucionet i kanë identifikuar 3 parcela të mbjellura me kanabis.